Qa traume më hape mua ti tani? E kupton qa traume më hape mua ti tani zemra? Mo je budallaqe ti apo bën vetë më? Moj, çfarë po thua me kam punën me xhan? Qa punë e ke më? Pas rri urt kjo drejq me? Për qa be zhurëm tire? E si qan? Më falo xhaxhi pa dashje xhaxhi. Pa dashje. Xhaxhi pa dashje. Nuk byret në shpi. Është budalla. Nesër, nesër, kopësht që 7. O kishe desh më shtype sot. Punë e madhe. Goca çuna do ju t'ju them që unë vuj nga një smunje e pashërueshme. Kjo smunje quhet dollar, euro, dirham. Ju lutem, kush e ka zgjedhjen, ju lutem më ndihmoni, do të hap dhe një GoFund për këtë gjë. Pa i kë shpirt me pa koqe legu. Edhe vdekjen do ta sajoj që të bëjnë ai lek, të fitojnë ai gift. Ë, ça të merri. Pa i kë shpirt na lerat. Isha tu shi njonën, kur përtit të tjetra ka kot. Oh, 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 shë kërë, thoshte, jem të bon tha të prishë shpejt tej. O, të shifsha rëp të shpejs. Mos fal më! Qa do më bësh? Qa do më bësh? Qa do më bësh? Mbylle po të them! Qa do më bësh? E pa ftyrë, pa karakter, pa dinjitet, idiote! Ti je idiote! O budallaqe femër! Sigurisht që jam në një lidhje, por lidhja, sa jam në një lidhje, por vazhdoj të jem në një lidhje, por që Ti që të duan njerëzit ty. Nuk të pyeta. Faleminderit. Faleminderit për mirëkuptimin. Kur thoshin do vinë mysafir në hotel, mos i luani ushqimet. Lola. Lola, teze Lola. Halla Lola. Shoqet e mia më donin për dyshe dhe për treshe. Unë e mbaj mend që ajo thoshte o ti Marinela kështu. Ajo, nga që s'kam qenë kurvë unë dhe më kishte inat sepse ajo bashkoheshe u bashku me një shoqe tjetër. Ke tradhtuar ndonjëherë ti? Po. Edhe më kanë tradhtuar, edhe kam tradhtuar. Unë nuk besoj tek ajo fjalia që once a cheater, always a cheater. Unë mendoj që njeriu në periudha të ndryshme të jetës së vet S'të ka thënë as kurv, si që ke thënë ti. Ka pse të më thot kurvë se unë nuk jam kurvë. Po ti pse i ke thënë? Sepse është kurvë. Si e njeh ti? Është normale, më e njoh. Po mos ja fut kofi. Sepse Edhe i thash o ti kari, thash. Jo, tha bëte sigur kështu. I thash, të zbres poshtë, i thash unë atë kafen që po pi, i thash unë ta vi se të fut dhe ja 2-3 data. Po rrinte kështu. E, kërë e thash të qifsha, rob mund pi, i thash.